جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن. Ai që vjen me një naj ku njerëzit janë, ose në gjami, ose me një vend ku janë të tubum disa njerëz, ai që po vjen, ai me dhon selam i pari. Kjo është prej sjelljeve të mira që duhet t'i ketë njeriu me selamin. Me selam e kam për qëllim, assalamu alaikum. Tamam? Për këtë fjallë, pra, ma e qëlluara, ma e mira, sjellje e mirë, me këtë fjallë është, ai që hën, çaj, që hën me një mëxhlis, me një nej, me një tubim, atëherë ai me dhon selam i pari. Dhe po e bi një hadith që ka transmitu Imam Bukhariu në Edeb el-Mufred, edhe në përvendet të tjera, dhe zinxhiri është sahih i kësaj ngjarje, që tregon se erdhi një njeri herë për herave te në grupin ku ishte pejgamberi sallallahu alejhi wasallam me disa shokë të tij, erdhi një njeri dhe nuk priti tash që njerëzit me i dhon selam atij. Po ai i tha: "Assalamu alaikum." Po që mbi ju. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam nëse ju kthy dhe pejgamberi tha 10 se vopër për personin. Pra e vreni, veç me thonë selam aleikum, kur ti thush dikujt, 10 se vopër. Erë një njëri tjetër edhe i tha, në qatë nej, në qatë tubim, që ishte pejgamberi, i tha, assalamu aleikum, wa rahmetullah. Pejgamberi ja kthej, dhe tha për personin, tha, 20 se vopër. Veç me thonë qika, që se let me morë se vopër. Veç me thonë, assalamu aleikum, wa rahmetullah, 20 se vopër. Erë një njëri tjetër të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në qatubimin që ishten edhe i tha pejgamberit edhe shukve që ishin bashk i tha assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu elhamdulillah diso pej vlazive ta manë e qyjnë edhe këton dhe një në fund cilën do që e jep s'ko problem vetëm se tash kur e tha kë kështu të tretën ja këtë e pejgamberi në shuk vetëm se pejgamberi për këton tha e për këton 30 se vope veç me thonë Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu 30 sevope. Nëse veç selamu alaikum 10 sevope. Selamu alaikum wa rahmatullah 20 sevope. Që sëlet është dhe so e dhlefshme është kjo përshëndetje në islam. Dhe so i ka dhonë islami vlerë përshëndetjes kësojna dhe kërë ka zbërthy imam në veviju këtë dhe të ngjashme hadithin se ko shumë vish një pruna, kërë i kanë zbërthy, kanë thonë se nga këtu kuptuhet se ata që vinë, pavarësisht a janë shumë, pavarësisht a janë pleq, pavarësisht a janë tri, ata duhet me i dhonë selam rregulli sjellja e mirë, jo obligative, sjellja e mirë është ata me i dhonë selam çatyne në çatë nejen ku i gjetën. Pavarësisht se ne kena pas kallëzuar gjumon e kaluar, që shumicë ose pakica jep shumicës. Ka qenë kështu? Ndërsa këtu nuk kjo rregull nuk vlen. Kjo i vlen rregulli tash që po flasmi, që ata që vijnë i dhojnë selam çatyre që i gjetën ato.